Javën e kaluar, kryeministri Edi Rama qëndroi në Paris në ftesë të presidentit francez Emmanuel Macron. Kjo vizitë e tij erdhi më herë pas asaj të presidentit serb Aleksandar Vučić, por këto takime e ka folur edhe profesori Enver Bytyçi. Së pari ai u shpreh befasuar se si Vučić shkoi në Paris me një çek për 3 miliardë dollarësh për të blerë nga Franca avion, armatime e logjistikë ushtarak. Brenda një jave, presidenti francez Macron priti me ceremoni ushtarake dy liderët kryesor, presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Vizitën e parë në Elize bëri kreu i shtetit Serbisë. Ai shkoi aty me një çek prej 3 miliard dollarësh për të blerë nga Franca avion, armatime dhe logjistikë ushtarake. Ky biznes midis Macronit dhe Vučićit është i majm për Francën, por e habitshme është se si Serbia sakrifikon kaj shumë, kur buxheti i saj është i kufizuar për të shpenzuar kaj shumë, me një vend të caktuar qoftë kjo dhe Franca, një mike e përhershme tradicionale e Serbisë, analizoi Bytyçi. Krasë kësaj ai vlerësoi këtë vizitë si përpjekje për të plotësuar orekset serbe në Kosovë në ratë të parë. Nisur nga kjo pikpamje e shoqëruar me pikë çuditse, unë mendoj se kreu i shtetit serb shkoi në Paris për të përfituar interesat geopolitike në rajonin ton, e sidomos në Kosovë. Ne do ta shohim se çfarë qëndrimesh do të mbajë Franca dhe presidenti i saj ndaj Kosovës në javët dhe muajt e ardhshëm. Por unë nuk kam asnjë dilemë se miliardat serbe adresohen për të blerë ndikim geopolitik të Serbisë në Ballkan, gjë që intereson edhe Macronit, sepse intereson presidentin serb që Serbia të ruajë dominimin e saj në Ballkan, sepse është dera e hapur e Francës për ndikim në të gjithë rajonin. Kësisoj këto dy vizita i shoh si përpjekje për të plotësuar orekset serbe në Kosovë në radhë të parë. Në vazhdim, profesori potencoi se ftesa e Macron për Ramon erdhi si rekomandimi i Vučić si shkak i një distancimi të tyre me qëllim riafrimin. Kjo ftesë u bë me rekomandimin e presidentit Serbisë. Ndoshta Vučić ka vënë re një lloj distance kohëve të fundit të Ramës dhe kërkoi riafrim midis tyre. Këtë ndërmjetësi mund ta kryente vetëm presidenti i Francës. Publikisht ne kemi njohur thjesht deklaratat përkatëse për marrëdhëniet Shqipëri-Francë, por jam i sigurt se vizita ka pas për qëllim marrëveshje me Ramën në favor të Macronit dhe Vučićit. Cila do të ishte ajo marrëveshje? Nuk mund të profetizojmë. Megjithatë, ndjesitë veprojnë. Ka shumë gjasa që Rama të marrë zotime për të ndikuar në Kosovë, sigurisht në ndonjë projekt të Serbisë atje, po mund të ketë edhe ndonjë dakordsi për ndonjë kamp tjetër refugjatësh që vijnë nga Franca në Shqipëri. Po më tej, profesor doktor Enver Bytyçi komentoi treshën Rama Vučić dhe Macron dhe raportet mes tyre, madje tha se historia do të shënoj fakte të dhëna e dëshmi autentike me të cilat do të provojë edhe qëndrime politike pro Serbisë edhe kundër Kosovës të kryeministrit të Shqipërisë. Historikisht, politikanët shqiptar pro-serb kanë qenë gjithmonë dhe pro-francez dhe kundërta. Kështu ka ndodhur me Esat Pasht Optanin dhe Enver Hoxhën. Tani vendin e tyre e ka zënë kryeministri sotëm Edi Rama. Ky është rast tipik që ne na dëshmon se si një emigrant në Francë vjen në pushtet dhe ende pa u promovuar, vjet në marrëveshje anti-shqiptare me presidentin e Serbisë. Aso kohë kryeministër kundër Kosovës. Historia do të shënoj fakte të dhëna dhe dëshmi autentike, me të cilat do të provoj qëndrimet politike pro-Serbisë dhe kundër Kosovës të kryeministrit Shqipërisë, dhe kjo vizitë e tij në Elize shkon në këtë drejtim. Nuk bën përjashtim, deklaroi Enver Bytyçi.